Rikthehemi në blokun e dytë për ditën e sotme në Kosova Today dhe ndalemi në Turqi. Presidenti Turk Recep Tayyip Erdogan ka trazuar politikën bëdrore me deklarimet e tij të fundit. Ai ka kërcënuar Izraelin me mundësinë për pushtim. Kjo ka sill reagimin e menjëhershëm të ministrit të jashtëm të Izraelit, i cili ka krahasuar Recep Tayyip Erdogan me diktatorin Saddam Hussein. E për këtë temë do të flasim me në studio zotri Avni Çakmaku nga partia Fjala. Zotri Çakmaku, përshëndetje, mirë se vini në Kosova Today. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se vini. Nërës për ftes. Gjithashtu do ta kemi në lidhje direkte kolegun ton gazetar nga Turqia, zotri Sokol Brahaj. Përshëndetje zotri Brahaj, mirë se na bashkohesh në ditën e sotme. Përshëndetje. Faleminderit shumë. Dhe doja shumë që të nisja këtë bisedë me Sokolin, kolegun tonë gazetar, për të kuptuar kontekstin e gjithë kësaj. Fillimisht, sa është e mundur një gjë e tillë, Sokol, dhe pse do të bëhej një gjë e tillë nga Erdogan? Po, Jehona, në fakt për rëndësimet e tjera, Erdogan i banë shumë herë, i banë sa herë, që të një të them prej të qarë që sa herë që Erdogan e ndije vetën e vetë që i vjen vota, i ben reputacioni Erdoganit në Turqi, Erdoganit banë fjalimet e tila për të rënditur gjithë opinionin turk, për të tuash edhe gjithë opinionin ndërkombëtar, sepse në fakt ne që tashmë na duhet të flitshim për fjalimin që mbajti në Kongresin Amerikan Netanyahu, për të tuash se gati e gjithë bota në lajmet kryesore, po jepte që Erdogani do të pushtoj Izraelin, si që tha në fjalimin e ti, në fakt, ajë nuk e tha që do pushtojmë Izraelin, por si kur kemi bënë Karabah të Azerbajxanit, që i bje një ndërhyrje ushtarake, por gjithë kjo, thua ti përdoret për populizëm? Më falin, se së njova mje. Dhe gjithë kjo shfrytëzohet për populizëm, për një fushat politike? Po, këtë më të themi krejt e qartë që është krejt populizm, sepse vetë forca ushtarake e Turqis, apo qeshtja e luftës Hamas Netanyahu ose Izrael Palestini, nuk është të soqme, po ka është jemi në muajnë e nëndë, e kemi në bitutëse njërës të vdekur tashme, fëmi, braf, leqt, dhe këta Erdogan nuk ka përra si gjatë dherë me tani, për të punë vetëm me fjalë, vetëm me lafë të kota që i themi janë tjenë tira. Edhe për këta është për të ndërruar aktualitetin qoftë të mbrenshëm, por edhe të jashtë. Po, në fakt, në anën tjetër, Sokol, po të shohim edhe pozicionimin e Serbi, e më fali Turqisë, sepse pak ma i retishim duke folio për Serbinë dhe si ku na u përzije. E dim, pra, Turqia është pjesë e NATO-s dhe sa e mundshme do të ishte një gjë e tillë të bëhej realitet? Jo, me pa nga ana strategjike, por edhe nga ana të drejtës ndërkombëtare, një gjë e tillë është e pamundshme, sepse nëse e shohim shembullin që ka dha Erdogani për Karabah apo për Libinë, atëherë do të bërë ftesa nga ai qytet, domethënë nga ai qytet që është i njohur në Kombet e Bashkuara, dhe nëse e shohim këtë, Palestina nuk është ashtu, por do të thënë edhe kjo që qia jave në kaluar e kraftuar Mahmud Abbasin, presidentin aktual të Palestines, që të vitë të flasin në parlamentin, asamblen parlamentare turke dhe të kërkojnë Turqisë në ndim që në hajde në ndim, por normalisht që Mahmud Abbasin nuk erdi në Turqi, dhe kjo ndosha ishte dhe e që Erdogani i dha e faktone më të larta, por nëse shofi median turke, Jehona, duhet të thëmë kjo që pëtuash janë fokusuar të përgjigja që i ka dhanë ministri i jashtëm i Izraelit Turqisë, dhe gjithë politikë bërë si Turqi opozitë, se opozitë kanë kaluar në mbrojtët e prezidentit të tyre, sepse si që tjetë, fjalimet të tjeda, fjalët të tjeda, mund të thënë shumë e shumë lider, por këtë nuk janë vepra, janë thjesht vetëm fjalë. Edhe për këtë të qoftë pozita, qoftë opozita, krahasimi i presidentit Turk Recep Erdogan me Saddam Husseinin është pa pranuar nga politikë bërësit turq, dhe kjo që edhe e që tha Erdogan në fakt media në turke nga kolegët tanë është ka tjetërësua kuptimin e sajnë. E qartë. Dua t'i këtem pak zotri Çakmaku, që është pra në studio, iftuar jo në këtë diskutim nga partia Fjala në Kosovë, Sokol, sa për informacionin tënë. Çakmaku, se ke parë këtë? E ke parë nga aspekti populizmit ti personalisht, apo është një gjë që mund bëhet realitet? Ka më borë atë realitet gjithësësi. Do të bëhet realitet, Turqia do t'hy në Izrael? Shkatë se ka shembuj shumë, kur
Turqia ka vendos diçka edhe ka deklaru që do të veproj në formë të tilla, ajo ka veprue. Por jo në shtetë me përkrahje si kur Izraeli. Po, shqo, tash e qitu është aji elementi i cili është në favor të Turqisë, për shkak se opinioni publik botëror realisht ka ndru shumë prej periudës për shambull para 7 tetorit. Dhe thua kjo situatë favorizon Turqinë? Shumë. Me gjithë konsideratën që në Izrael është e pranishme Amerika dhe fuqia e saj mbështetëse për Izraelin? Që të po du me thonë, opinioni publik, ndërkombëtar, ka krijuë një qasje, një narrativ shumë të ndryshme para 7 tetorit të vitit të kalumë. Për shkak se deri në atë moment, Izraeli është konsideru demokracia e vetme në lindjën e mesme. Është perceptu si ushtria ma e fort në atë pjesë të botës, si ushtria e cila i ka respektu regullat ndërkomtare të luftërave. Mirë po, me luftët në Gaza, gjitha ato pretendimet të cilat kanë qenë soj për këtë Izraelit, edhe opinionit ose narrativës të kryun për Izraelin, realisht janë dëmtu në mos shumë të madhe. Ka pasur kritika shumë, por... Aleatët dhe politikat e tash, e vetëmja aleancë e cila ekziston për momentin, soj për këtë Izraelit, ekzistojnë vetëm në do struktura, me thonën, qeveriset të cilat nëse veprojnë ende në qatë drejtim në të cilin njën duke veprue, opinioni i mbrenshëm publik i tyne do t'i dëshkoj. Sukur që ndodhe dëshkimi i sojnë në Angli. Zotë Gjakmaku, ju për abstrahoni mbështetjen që Izraeli ka nga Amerika? Nuk ju duket kjo që do t'ishte më pas një balavacim Turqia-Amerik e jo Turqia-Izrael? Jo, Turqia-Amerik nuk do ndodhe i balavacim. Do ndodhe Izrael-Turqi, po me prezencën shumë të madhe të Amerikës krah Izraelit. Mirë po balafaqim të drejt për drejt, Amerikë-Turqi nuk ndodhë. Dhe si e sheni këtë balafaqim të Izraelit? Dhe Sokoli po e tund kokën në këtë që thoni ju. Ta dëgjojmë pak kronjën Sokolin? Mundet me tund vetëm të i përmen një disa elemente, që i ka përmen edhe presidenti Erdoğan. Libia, Azerbejxani, Siria, kur edhe Mumbici që është baza kryesore Amerikane në Siri. Turqia i padon ultimatum, nëse mrena një avdite nuk të rjekni edhe nuk ma kryoni tampon zonë në mes të kufirit Turqi, Siri, 30 km zonë e demilitarizume, unë do të ndërhy. Amerikanë nuk e ndëgjun, Turqia ndërhy. Ok, po tash kjo është situatë kretjetër. Sokol, a rezikon Turqia konfrontimin me Amerikën? Jo, Jehona, asë të bëhet fjalë pra. Pare edhe pavarësisht se në disa pika unë jam në përputhje me mendimin e zotit Çakmaku, Turqia s'ke mund të marrë një iniciativ të tjetë kur të bëhet fjalë për Gaza për Palestine, kurse në mbytje është një tjetër dhe nëse e qopim levizje diplomatike me forcë shtarake të Turqisë, nuk mund të bëjmë, nuk është i njëjtë i gjë sikur është Karabahu i Azerbajxhanit apo Libia, apo Mymbiqi, sepse Mymbiqi i intereson direkt Turqisë, ta shkupiri i saj dhe atje ka një organizat terroriste PKK që studoj të marrë një flok nga harta e Turqisë, e në qëmë djerët të tryshme, kurse për Gazën është e pamundur, edhe i qëtë në aspektin e nakëm është e pamundur, sepse nëse e shofim aleatet e Izraelit gjitha të që bëndë, edhe pëse tashme gjithë bota e qytetëruara, tashme dhije shumë një që qeveria në të një atë bëndë genocid të i popullit papashën palestines, do ndaj Hamas, do ndaj popullit të papashën palestines, përsëri Turqia nuk ka forcen asë ushtarake që të djetë përbalë Izraeli, sepse Izraeli është Anglia, është Franca, është Limania, është atë të dhe është shumë interesant të në antarë të NATO-s. Dhe të këtë në romantika e Erdoganit, sepse Erdoganit deri me tani për qeshtjen që mund të quhet në botën islame, qeshtje e botës islame, sikur Kudusi, Jeruzalemi është kibla e parë e muslimanve, të përstanë të janë vetëm retorika romantike të Erdoganit 22 vite në qeveritë. Ok, retorik romantike, duat jam anë i koment Çakmakut mbi këtë. Retorik romantike. Shusho, sa ju kujtojt nuk e di, po kur patën qenë zgjedhjet lokale në Turqi, unë ju pa ta deklaru në këtë studio që
Erdogani do të ketë angazhim të drejt për drejt në konfliktin Palestin-Izrael. Për shkak të rezultateve të zgjedhjeve? Do me thonë, egzistojnë shumë elementet të cilët e bojnë të perceptushme intervenimin e Turqisë. Por, Zotri Çakmaku, cilë është elementi që e bënë real një pretendim të tilë? Kur është brenda NATO-s? Qëfar do të futej brenda Izraelit, Erdogan? Mu që ajo që... Sepse po të eshte për populatën, deri më tash veç kishë ndodhë. Jo, do me thonë, në momentin që ka është kriju një perceptim, me thonë në gjithë botën islame, që Erdogani, deklarimet e ti, soj përket Palestinës, kanë qenë në vijën e populizmit, a i ka me mundu që ta dëshmoj që nuk ka qenë populizm. Përshkak se egzistojnë elementet e cilat dëshmojnë se Turqia ka qenë shumë me involvume në Gaza. Për me ndimave ushtarake, përshkak se, veç që të të përbundoj, kapacitetet ushtarake të Hamasit, të cilat në asë një mënyrë, si në aspektin e armatimit, si në aspektin njërzor, ose të armatimit, nuk poshuan, edhe pse të gjitha parametrat e analizave, shumë, në mos të madhe, edhe Erdogani... Kjo është një akuzet, dire. Jo, nuk është akuzet, po është një realitet. Erdogani atër pa të thonun, edhe në zgjedhjet lokale, ju nuk jeni të e kuptu prezencën tonë në Palestinë. Po, do të vi koha kur ju do të me thonë do të turproheni prej akuzave të cilat po i bani. Ashtë kjo koha? Jo mi bindun që po. Okej, nëse... Përshkak se, shiqo, nëse shiqoni kush është të indimu për momentin Hamasit? Jënë disa, po më nëj strukturat të cilat i përkosin... Po, vishtash përkosin për një stas krejtjetër, Zotë Çakmaku, ta shtot se do t'jem atje fizikisht. Do me thonë, Erdogani do t'jet i detyrum të angazhohet maksimalisht në Palestinë edhe ta ndryshoj perceptimin e muslimanve që vetëm shiizmi është prezent në ndimën e Hamasit. Ai do të kyçet për arsye që ti dëshmoj se sunizmi do të jetë ajo... Qëfar aspekti kohor me ndonjë se më ndodhë një gjë e tilë? Shqo... Solm, konkretisht. Shqo, në momentin që ndodhë një konflikt pak ma i madhë në Libanë, atëherë do t'i hapën dyrë të Erdogani që në mënyrë toksore të deportimit. Atëherë, përmi të këmyra toksore, ka do të shkoj? Do të shkoj ka Siria? Jo, jo, ka Libani. Ka Libani. Përshkak se Libani jëmi bindun se do t'ket ftesë Turqis për ndim. Dhe ftesa do t'i vinë nga Libani? Po, përshkak të ndimës, se ata dhe kanë marveshje në ndërshtetërore, saj përket edhe aspektit ushtarak, shtu që jëmi bindun që do t'ket ftesë ato që e përmenët ju, përshkak se a do të ketë mundësi, përshkak se Palestina nuk është pranume në Kombet e Bashkume. Turqis do t'i nevojitën një ftesë për ndërhyrje ushtarake. Dhe do t'a bëj Libani. Ato do t'ja jep Libani nëse Izraeli edhe matut jeshkon, a si pas gjitha parametrave, po duket se Izraeli do t'jeti obligum të ndërhyrë në Libani. Okej, së kallë për fund, beson se një ftesë ti mund vi nga Libani, e kanë pa, e kanë... Parë shpesh që një gjëtil mund të shkoj nga Siria, në kuptimit që mund të kaloj, mund të javë rrugë Siria që Turqia të deportoj atje, por Çakmaku thotë se një ftesë e tillë mund të vijë nga vetë Libani. A jo, nga Libani jo, sepse nëse këthejemi dy mujë për para kur vdishme me atentata, po vdishme me një aksident presidenti i Iranit, po ashtu dhe lukëta që gjuhet i Iran e Izraelit, e Izraeli e përgjithë, më thonë hapsiren ajrore ja ka hapë Libani, ja ka hapë Izraelit, dhe për këtë atë e tema shumë të ndryshme, Hizbullahu dhe ato, une nuk pesoj pare që dhe të njëllë e jo, të janë retorika e të Erdogani dhe është një fatal, dhe më të një gabim fatal i diplomacisë se Ankaras me në krye Erdogani dhe Hakan Fidani që ka qenë për dekada më rralë shefi inteligentës turke, që me 7 tetor kërë Hamasi bëri surpi terrorist ndaj Izraelit, atë e mbrojti Turqia, e mbrojti diplomacia dhe Ankaras dhe Erdogani, atë për në gabim Ankaraja, edhe ngeli deri ma që ndorë Erdogani dhe Hakan Fidanit, për këtë sepse e të ishe krejtë të dryshme. Në falë... Turqia ka këtë rolin paqëbërës... A ke një pytje të Çakmaku? Po një pytje përshkak se pu pretendon që pu thotë boni gabim Turqia, duke me ndu se Turqia nuk po i merë të gjitha parametrat parasysh në vendimorje nëse, e shoj, që është absurditet, përshkak se e dim që edhe
Hakan Fidani ka qenë, është një prej njerëzve më të fuqishëm në Turqi në aspektin edhe informatave të inteligjencës të cilët ai posedon, se ka qenë faktikisht drejtor i MIT-it turk, e cili në kohën e tij ka arritur shumë suksese. Dhe i ka të kalkuluara gjitha, thua Turqia, nuk gabon fare. Jo, mundet me gabu në kuptimin e perceptimit ton që ai konvenon Turqisë një konflikt i tillë. Okay. Mirë po, nga një herë konflikte ndodhen pavarësisht aty në parametrave racional të cilët një njeri mundet të parashe, për shkak se jo mi bindun që Turqia mund të ketë kogja humbje si në aspektin e njerëzor, si në aspektin infrastrukturor. Dhe me këtë ekonomi jo të qëndrueshme. Dëmtu me kogja shumë në aspektin fiskal, për shkak se industria si industri është stabile, mirë po aspekti fiskal i Turqisë është kogja i lëndushme. Në një moment kër Turqia është si një loj facilitatori shumë i rëndësishëm për të gjitha ngjarjet të cilat ndodhin në Rusi dhe Ukrainë, dhe e ka mundësinë me e bo pikën e kthesës në aspektin ekonomik. Mendoni ose Erdogani pikërisht këtë moment do ta shfrytëzonte për të bërë diçka krejt tjetër, një sulm mushtarak? Shiqo, po bëj një kundërpyetje kështu sa për debat. Por unë nuk jam ekspert. Po di, po du me thonë që me e dhon atë kundër tezën time. A mendoni ju se intervenimi i Turqisë në kuptimin e raporteve ekonomike me shtetet e lindjes do të dëmtohej? Jo. Do të forcohej ekstremisht shumë. Për shkak se na e dim edhe në momentin kur ka intervenuar në Libi. Po një mendim krejt ndryshe. Po debes edhe në Libi kur ka intervenuar, raporti me ekonomitë e lindjes është përforcuar shumë. Kur ka ndërhyrë në Katar me ushtrinë vet kur ishte e cenuar. Po çështja është ka po drejtohet Rusia. Turqia në këtë rast. Edhe më intereson me po edhe komentin e Sokolit pikërisht çiton përgjithësisht. Ka po don Turqia. Turqia është ka shkon në atë që ka qenë, një perandori, për shkak se ju duhet ta kuptoni që perceptimi që Turqia do të jetë gjithmonë vazal i dikuj ose Rusisë ose Amerikës, ajo periudhë kohore ka përfunduar. Por zoti Çakmaku, vetëm pak ditë më parë pati një takim mes Erdoganit dhe Putinit. Çka u morën vesh aty? Mos ketë mund të ketë qenë edhe kjo një nga planet e përbashkëta? Po, me siguri, për shkak se shiqo, për momentin, shumë është me rëndësi aleancat e përcaktume. Për shkak se dihet që Turqia në një farë forme, edhe me konfliktin në Ukrainë, e ka pas tendenca të ruaj një neutralitet, ku edhe ajo marveshja për drithra, eksportin e drithrave të Ukrainës. Se, do me thonë, mirë po, edhe ndima të cilën ja ka dhonë Rusis, prap Turqia e ka bon një lojt neutraliteti. Mirë po tash ka orë koha që të definohen partneritetet ma afatgjate. Pa, do të shkoj Erdogani kra Putinit apo kra... Jo, a i do të aluj për ndimën e Rusis. Okay. Të të rrimisht. Sokol, kjo deklarimi fundit e Erdoganit për ndërhyrje në Izrael, a mund këtë qenë një derivat i takimit mes ti dhe Putinit? Jo, kjo është thjesht një vetë për konsum të mrenqëm, në asë një mënyrë tjetër nuk pa lidhje asë me geostrategjikë. E ke gabim, thotë Çakmaku. Rusia me këtë, sepse desha të theme një përgjini, kjo se ma lejoni, se nuk jam në studio, në mandi që pa tjetër. Dhe zëri vjen, nëse e shofit botën arabe, apo botën muslimane, kjo që ekonomia është në krizën ekonomike më të madhe të 100 viteve të fundit, asë një investim drejt për zetim në Turqi nga venet arabe, popujt musliman arabe, nuk ka në Turqi ende edhe sot e kësaj dite. Inflacioni është mbi 70% në tëtë, por është edhe me Rusin, të që se ku po drejtojt Turqia, që është drejtojt nga përëndimi, është antari i NATO, është në vazhën e negociatat të antarësit të përëndimi, edhe pëse ka një paus, është për vidët në demokratizët i drejtë dhe pikit në Turqi, si që kemi në Shqipëri apo në Kosovë në Kipen të tjera. Turqia është edhituar nga përmbit dhe jo nga Lidja, por normalisht që Turqia nuk është një shtetë i vogël, nuk mund të themi që Turqia është si Kosovë apo si Shqipëria një vend shumë i vogël, Turqia është interesat e veta, por ama në të drejtën ndërkombëtare që Turqia do të shkojnë të sulmojnë një shtetë tjetër, si kur bëhet fjalë për shembull të Prizren, as që bëhet fjalë, thjesht për konsum të mrenshëm, edhe gabimet e Ankaras si kanë bërë
duke bërë Hamasin në mbrojtje, sponsorizuesit e kryesor të Hamasit, nuk është Turqia fare, është Rusia dhe Irani, i ka dalë zë Turqisë, ja kanë kelë në dorat e derën maç Turqisë. Kjo ishte gabim. E qarë, së kolë. Këj perceptim ka mund të mirët edhe atëherë, kur për shambull ka egzistu në konflikti në Qipro, askur s'ka besu se Turqia do të ndërhyje dhe pse ajo... Po sa ka për të humbur sot Turqia në krasi me kuhën kura i base ka qenë majet e ti të pushtetit, a? Qërqja është e perceptimeve përshkak se realisht Erdoğan-i, si pas meje, e ka një loj afiniteti përshkak se Sultan Mehmet Fatihu e pushtoj Istanbulin. Une jëmë i bindun që Turqia sot e ndjen një borç ndaj Palestines përshkak se me 1917 kur u mur në administrimin Palestina, në administrimin e Britanikve, edhe Kryeministri Bedford i dha leje që të krijohet shteti palestinez, Turqia po e ndjen një obligim moral që një farforme t'i kompenzoj dita Palestinë. Dhe do e shohem, zotri Çakmaku, do t'jemi dëshmitar të kohës dhe zhvillimeve që kemi paranesh. Më lejoni që të falenderoj shumë Sokolin për të lindë drejt për drejt nga Turqia. Të falenderoj që të kishim shumë Sokol. Dhe knasi. Knasi të kishim, gjithashtu dhe zotri Çakmaku, që ishte fizikisht të menej në studi dhe gjithmoni hapër, për zdo bashkëpunim. Falenderit. Mirat e do të shkojmë tani në një moment tjetër, pak publicitet, dhe kronin do këthejemi dhe do flasim për një person që kishte një histori me Turqinë. Kishte një histori interesante me Turqinë, po për këmë për bëhet fjallë, do të kuptoni pas marketingët.